Dona, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion e orës 7. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Po të shumë energji pozitive, po besoj që kemi me pas një weekend të lumtur edhe të këndshëm me garën që do të mbahet në kryqëtet, në parkun e Gërmis, edhe është edicioni 6 apo jo? Po. Atëherë, Prishtina 3-2024 është vrapim malor që mbahet në Gërmi, është edicioni 6 me radhë, pa ndërprerje. Për ne është ndërprerje as në pandemi. As në pandemi, për neve është sukses shumë i madh. Tashmë i kemi marrë kamp, jemi mësu, na është bërë rutinë vjetore kjo punë. Por nga edicioni i kaluar, po e quajmë tash si weekend, phased weekend, sepse nuk është gara vetëm një ditë, po është në dy ditë. Edhe të shtunën edhe të dielën. Edhe të shtunën edhe të dielën. Sa kilometra do të jetë edhe a do të mund të marr pjesë çdo person apo ndohen me grupe? Po. Gara për të rritur, dalon prej garës për fëmi. Për fëmi e kemi ditën e shtun, që janë dy kategori të grupë moshave të fëmive, është prej 5 vjeç deri në 9 vjeç dhe prej 10 vjeç deri në 14 vjeç. Kështu, kategoria vogël, po, kategoria vogël e fëmive vrapojnë 1 km, ndërsa pak më të rriturit vrapojnë 2 km, ndërsa gara e të rriturve është distanca më të në dha, atëherë startojmë prej 10 km që është distanca më e vogël, edhe e mesmja është 23 km dhe ajo më sfiduesja është 47 km. Sa ka pas interesim për pjesëmarrje, bazu edhe në të tjerat, po edhe në edicionet e tjera, po edhe në këtë tash? A ka pas në ndryshim bile në numër të garusve? Jemi të lumtur që çdo vit e kemi ka filluar vendosimi i me ndryshua jo pjesa e mendore dhe mentale e njerëzve që sporti duhet vetëm me qenë profesional. Jo, kanë fillu me qenë pak edhe rekreacion, pra shtigjet e Gërmis, këto që janë në unatën e mbrenqme, thuj se i bojnë edhe me ecje dhe me vrap fletë, kështu që njihet kjo pjesa e Gërmis që bëhet vrap. Numri është rritë, gjdo vit kemi kërkesa më të mba, tashmë këtë vit i kemi rrëth 300 vrapus, dhe jemi të knaqën që gjdo vit ne pomarim shumë a shumë vrapus të ri në garën tonë. Thatë që nuk keni ndalë asë në kohën e pandemisë. Shumë e rëndësi. Që është mbajtë në atë kohë të e ditë që maset kanë qenë gogja të ashpra për shkak të koronavirusit? E vërtet, kemi marë pëlqimet nga institucionet, ju kemi përmbajtë regullave që kanë qenë atëherë, dhe normal grupet jënë nda në numër të caktuar dhe nisjet janë ba në numër të caktuar të grupeve, dhe nuk kemi pas asë një incident, asë një ndryshim, ose asë një ankes ose nga vrapusit, ose nga institucionet, që ka qenë për një rezultat pozitiv, kemi arritë, ja kemi ndalë, nuk kemi ndalë, për një ka qenë sfiduse, ka qenë kohë sfiduse për gjithë, kështu që ajo është pjesa me lumëtur që nuk kemi dorzu dhe e kemi vazhdua. Dhe kemi të i kalu. Kjo ka qenë në kohën e pandemis, po tash, qysh zhvillohet një gardë, që edhe ata të interesuarit të din që shkon rrida, ka pushime mes gardës, sa nuk ka fare vetëm. Atëherë, unë ma shumë edhe pak kësha dhona si edhe pjesës e gare fëmive, se është edicioni dytë këtë vitë, për atë të pëquajmë fund vikend feste, edhe për ne është vullnet me bo organizim për garen e fëmive, sepse ata janë ardhmja jonë, po mundohemi pak me i vedisu të rinë që më smenejnë në teknologji, po me qenë ma aktiv jashtë në natyrë, me qenë pak më shumë fizikisht aktivizum dhe socializimi me fëmi tjerë. Vitin e kalum për ne me qenë se ka qenë hera parë, është një fjallë që thonjë që nuk mundemi dy persona më përbashkë të ne për organizim. Viti kalume, mendoj që ka ndryshu, se vitin e kalume e kemi shtridorën një anë i tjetërin grupi Onyx Trailers me grupin e tjetër të vrapit Gërmia 555, edhe e kemi bërë bashkëpunimin edhe e kemi realizu. Këtë vetë kemi vazhdu të tje dy grupet, por na është bashkan gjitë në këtë edicion edhe një shkollë edukative private që është LED Center, që me organizu për ata më të vellit edhe më qenë më e bukur. Kështu që organizimi për ta është për neve vërtet frymëzim, dhe ka me pas fest për ta, ka me pas arktim, muzik, ka me pas lojra, sport, ajvrapi gjithmonë, përfundimisht e marri një bluz që është kujtim, dhe e fundit e fundit që është qërshia mbitorte, është një medalje, të cilat janë jo të fare do, janë të veçanta, si për të vegjlit edhe për të rriturit, janë medalje që janë të punuara nga materialet e bicikluara, pra një medalje duhet të punuat me 25 kap pak plastik,
edhe fëmijët kanë fillu me mbledh ata ka pak, i kam dorzu dhe përfundimisht në fund gore se mori një medalje nga ata ka pak, s'ka ma lumëturi për ta se kur dorzon diçka më ju këthy në një gjëtë bukur, në një aksesor. Pikrisht, krijimin e medaljeve bëni ju vetë organizimi, apo... Kemi ata bashkëpunëtorët, po ne që ka mujnë me ofru bashkëpunëtorëve është mbledhja kapakëve, qovë nga fëmijë, qovë nga të rritërit, edhe një vetë disen për me mbrojtë edhe ambientin e reciklimin pak me shti me aktivizu këtë punën e reciklimit. Ndërsa për garën e të rritërve, mundë me folë pandër prej, nëse ki nevoj për ndonjë një format më specialet. Po, sigurisht, si do të zhvillohet ndryshe, po përmësoj nga fëmijët, gara e të rritërve, cila do t'jenë ndryshimet? Në ndryshimet janë kategori, distancat. Aty bëhen fillimisht ndryshime. Pra, distanca më e shkurt është 10 km, e cila ka ngjitje dikun rreth 400 metra. Pra, nuk është aq e lehtë, por për të rinjt, për ata që nuk vrafojnë, se për persona që merren me ndonjë aktivitet fizik, po besoj e përballuar. Po, tashmë gërmia njihet për ata edhe që dalin me ecë në mëngjeset e hershme, po dalin edhe vrapojnë atë unazën e mbrenshme të gërmisë që i ka aty 10 km ajo unazë. Kështu që për ata s'është sfidë, nuk është sfidë fare. Por gjithmonë këta që janë të rregullt në gërmin e mëngjeset që i kanë në gërmi, ata e sfidojnë vetëm për pak më shumë. Do të thonë nga 10 km dalin në kategori 23 km. E ajo është në një pjesë pak më thellë gërmisë, që vërtet ka pamje fantastike, që unë për vetë se kam ditë që ekzistojnë aq afër, ekzistojnë ato pamje të gërmisë, ka lumej, ka guraleca, që duhet me kalu, pak sfiduese, është pamje shumë e bukur, për 47-at normal, ajo është një prej shtigjeve që konsiderohet që e vështirë, sepse i ka rreth 2000 metra në gjitje, dhe për ata janë, ndoshta është e lehtë, ndoshta e vështirë, sa ata janë vrapues profesionalë. Kanë zgjedhën vetë, është mundësia me zgjedhën vetë, dhe sigurisht e konsiderojnë veten të përgatitur për atë lloj. Sigurisht, ata janë më profesionist, ata janë përgatitur përveç fizikisht dhe psiqikisht, kështu që për ta, kushdo që vendos me hyjnë 47, është 47 km, është sfiduese, por është e tejkalueshme sepse janë të përgatitur. Sa disiplina do të jenë këtë vetë? Tri. Vetëm tri. Tri si gjithmonë, mjaftueshëm. Ajo është e më e lehta, e mesmja dhe më e vështira. Pra, e treta mundën me... A i bëni vertifikimin sa mundet a i person, ose nëse nuk është i gatë shumë, mos me marë pjesë në momentin e fundit, për shkak që mundet edhe sigurisht me pas në shta incident, ose mos përballim i shtegut. Gjatë regjistrimit është një pjesë ku gjdo njëri vrapus që e merë gudimin, ose e merë vendimin për me u regjistru, është një formular ku i merë përsi për të gjitha pjesët tjera që ka të bëjnë me shëndetin e ti, do të thotë përgjithësia shkon mbi vrapusin, dhe e mira që dërje me tani ka qenë që s'kemi pas incidente, s'kemi pas ankesa, ato dvoglat jënë të tejkalueshme, po i kemi gjithë stafin qoftë mjekësor, mobilizimin e kemi nga institucioni FSK-s që është mobil, që është gjithmonë i gatshëm për me intervenu nëse ka ndonjë kërkesë, edhe na si stafi organizimit jemi të ofër qasë shumë direkt, kështu që shpresojmë që nuk kemi nevojë ndoshta me intervenu. Urojmë, po besoj përderisa për 6 edicione nuk ka pas, nuk do ketë dhe në vazhdim, jeni kujdesë dhe për këtë pjesë. Prej edicionit parë dhe rritash, qysh nisi idea dhe sa ka shku me urit numri i pjesëmarrësve dhe interesime? Në fillim po besoj në të pari nuk ka pas, aq shumë plus që keni qenë të, jeni të vetëmi, ndashta edhe ajo ka mujtë me ndiku, s'ka qenë të informu. Jo, në Kosovë ka vrape të ndryshme, bëhen vrapime prej klubeve të ndryshme, në Prishtinë kanë qenë dy, po tashmë së fundi jemi vetëm ne që kemi vazhdu, dhe të të jemi ndalë, dy klube kemi qenë, por vrape rrugore në kështu në Kosovë ka mjaftushëm, ka dhe vrape malore që janë jashtë Prishtinës, do të të është në Prizren, Gjakov ka qenë, nëse nuk gavoj diko kashare, andej, po ideja për me hynë këtë pjesë ka qenë kërkesa gjithë diturit e vrapuzve në Gërmi, do të të jenë kriju grupe të vogla dhe ka fillu ajo kërkesa dhe momentin kur të jashtë vendit, jashtë Kosovës, i shetë duke organizu kësi evente, pse jo dhe nënë Kosovës me pasë, edhe jemi një grupë i cili vullnetarisht jemi mbledh me shumë pozitivitet, me energji pozitive, kemi dhëru maksimumin prej anës tonë, kemi kërku donacione për me nëndimu, për me realizu, se kjo pjesë pa ta nuk realizohet, kështu që tash jemi këtu. A keni pasë mbështetje nga kërkesat që i keni bo?
Institucionale e kemi gjithmonë komunën e Prishtinës, me qenë se jemi në komunë Prishtinë. Kjo është me rëndësi për po, në mbështesin gjithdo herë, jemi ato, po them që kërkesat tona janë pamjaftueshme, që kanë mbështesin ata, po jemi të kënaqshëm. O sigurisht edhe numri është më i madh nga i pjesëmarrësve dhe shpenzimet e organizimit, po që të paktën një shumë simbolike, nuk pas ka pas derë të mbyllur komuna për ju. Nuk ka pas derë të mbyllur, a jemi shumë falenderus, po pjesa kryesore më them është pjesa individuale e bizneseve, gjë që pa ta nuk kemi mujtë me realizu asë një garë, edhe jemi falenderus se me aktivizimin e tyne jemi na. Bohet kjo garë, realizohet kjo garë, edhe me mira është që këto edicionet, dy edicionet e fundit i kemi fmitë, që jënë e armja, mi alon atyne një mundësi që ata me qenë të armë në organizatorë, si përse na, me më supak, me vedi supak. E, a është në bush numëri pjesë marsve, pritë shmërit e juaja, i ka arritë ose te kalu? Mbyllja e regjistrimit ka ndodhë para disa ditëve, dhe për fëmijë dhe për tritur, pra për fëmijë është mbyllë, kështu kemi arritë atë që kemi pasë si numër, vitin e kalun kemi qenë me 150 antarë të vegjel, kërkesat kanë qenë matë mdoja, këtë vit e kemi shtu për 50 dhe kemi mrite ajo 200 të vegjel, ndërsa këtë vit kemi pretendu 350 vrapus të rriton, po i kemi arrit rreth 300 vrapus të rriton, që nuk janë vetëm brenda Kosovës, janë edhe nga jashtë, Shqipëria, Mali, Zi, edhe vendet e Evropiane, edhe nga Macedonia Veriut, kështu që jemi një mix, po normal, Kosovare dominojnë, kështu që do t'jetë bukur një fest. Edhe unë juroj shumë suksese, po besoj që ndojnë edhe qmime për... Po, ajo letë mbetët si surpriz. Për pjesë marsit. Për pjesë marsit. Gjotëmonë fituësit shpërblehen për mundin e tyre, vrapin e shpejt të tyre. Të gjithë vrapusit përfundimisht aj që e bënë shtegun përfundimisht e me një medalje të bukur të reciklushme. Ndërsa për fituësit ka do të ketë shpërblime, qofë monetare, qofë dhurata. Letë mbetët si surpriz, letë befasohen edhe ata, ndoshta me bujarin zë mërgjërsin tonë dhe që kemi mendu edhe për ta. O, sigurisht, falëndirë shumë edhe një herë, unë juroj shumë suksese juve dhe pjesëmarrësve nesër dhe pas nesër. Faleminderit shumë.